Pas takohemi së bashku në takimin ton tashmë të përjafshëm në studin e hapur, ashtu si çdo të mërkur jemi edhe gjatë ditës së sotme për të folur për një tjetër tematikë, sa i takon problemeve që prekin qarkun e Shkodrës, por jo vetëm. Gjatë ditës së sotme do të flasim për përmbytjet, dëmshpërblimin e munguar të këtyre përmbytjeve, por edhe rikthimin e protestave në zonën e Nën Shkodrës. Pikërisht për të folur në lidhje me këtë tematikë, kam edhe të ftuarit e mi për ditën e sotme. Do i prezentoj pa humbur kohë zoti Paulin Maçaj, faleminderit që e pranuat ftesën për Mirë, të qenë në studio, zoti Osman Osmani dhe zoti Rushdi Pode. Faleminderit. Faleminderit që jeni me mua për të folur për këtë problematikë që për së vërtetës është një gangren e cila vjen prej vitesh. Paulin, por kemi një rikthim të këtyre protestave. Pse pikrisht në këtë kohë edhe një herë rikthimi i këtyre protestave për çështjen e dëmshpërblimit për mbytyve? Jo se ishim shkut nga protestat, se neve shpresoshim, po nuk ishim shkut dhe ajo që na bani të rikthehemi protestave, ishte fjala kryeministrit që ju drejtua në jug, duke ba një dasi, e kam dëmë shpërbly popullin e Shkodrës. Dhe kjo na irritohu në një farë mënyrë që është një dëmë shumë dhe i dëmë i ba nga dora njerëzore nga qeveria shqiptare. Për ne nuk ka qeveri të majtë të djathë, dhe prezenca jonë këtu diftonë se ne jemi popull, dhe nuk ka të majtë të djathë, me thanë titular. E në shgënjevë dhe fakti, nëse një kryeminister lyp lizje, lyp zëzjate shtresa popull, dhe e thot një të pavërtet, e kam dëmë shpërbly një zonë, kur realiteti a krejtë nëryshe, dhe heshtja e opozites për balti faktit. A ka që ka mu më shenë të mes, a më shehet gja dhe që ashtë kjo, si këta heshten. Kjo është titularet e venores, kjo është kushdo, heshten para këti faktit popull. Se ky popull me anë të votave ka votuar zonjën e parë, e cila, do është edhe ashtë heret me folë, por nuk pëzjerim shtetin të drejtim për dëmë shërbimet e Shkodrës. Nëse i gja ashtë e pa lishme, të dalin e dhe nga thojnë se nuk keni drejt të kërkoni. Ne, faktisht ne kemi diskutuar edhe tjera, ka një vendim qeverie për Tu ka një vendim qeverie. Tu ka një vendim qeverie dhe vendimi i qeverisë është edhe i bazuar me ligjin e digave. Është një gjë që nuk mund ta tetërsojnë askush. Sado si nxjova një fjalë nga përmytet që ndodhen në jug, humanizmi nga qeveria mund të ndodhin e mund mos ndodhin. Por gjanat e ligjshme, gjanat e detyruara duhet qeveria t'i shohin dhe t'i shqyrtojnë. Unë jam i binur se një popull i bashkuam pa qëllime partijake dhe për qëllime të tjera, mundet me marrë çështë veta. Për këtë e kam bindjen e plot dhe i drejtohem vetëm popullit. Nëse atyne e jam pjesë e saj, i dhimë se në ata që janë dëmtuar, ata duhet jenë pjesë e protestave, nëse do të kenë heshtje dhe nuk do të kenë reagim nga kryeministri i vendit. Si fatkesisht, krenohet duke thanë jugun deri te cinzi i fundit e kam dëmë shpërbly, dhe me këtë gjah, me një të pavërtet, i thot popullit e Shkodrës, e kam dëmë shpërbly. Zotë Osman, ndoshta në dy të ftuarit e tjerë, jemi pak më të familiarizuar, sepse kanë qenë edhe herë tjera, por ju personalisht dëmet ndoshta nga përmbytjet në 2010, në 2011, sepse dje që në Shkodra ka pasur dëmet më dha. Ju personalisht, keni pasur dëmtimet shumë të sa i takon përmbytjeve? Gjatë periudhës të vitit 2010-2011, pa të përmytje të shumëta dhe të shpeshta. Por përmytja ma madhe ishte përmytja e fundit të vitit 2010, ku u kryen edhe vlerësimet nërishme, një sipërfaqe shumë të madhe, që përshin rreth 20.000 hektar, që përshin rreth 13.000 familjar, në një teritor shumë gjanë, edhe dëmtime shumë të mëdha. Dëmtime të me shumë të abonin në bëjësi, një shifër prej 11 milion dolar, dëmtime të shumë të abonin dhe në banesa, në një numër prej 5.600 banesave në gjithë qarkun e Shkodrës, dëmtime abonin biznese dhe në bimë dekorative e cila ka i drejtim veçantë në zonën e Daqit. Ne kërkuam disa herë zgjidhjen e këtij problemit, qysh herët, edhe me letra drejtuar Këshillit Ministrëve, që në kohën e qeverisë së djathtë, si Këshill
komunit ndajq, ashtu dhe drejtuar qeverisë së majt, dhe deri tani problemet kanë me në gjysh ose stujt pas gjithën. Për arsye sepse qeveria ka një vendim 842, 612-2011, 2011 që nuk ka zbatuar tërsisht. Po ashtu janë dëmtimet e banesë dhe të biznese që nuk janë kry akoma sa duhet. Dhe që janë likuidu. Ma në tjetër, ne jenë me drejtu edhe avokatit poplit, i cili ka gjithë dhe mangësit juridike të këtyne organisma që nuk kryin likuidimin. Në që ose dëmtimet të banë nga keshi, për arsy spaku njërzore, për mas zbatimin e regut të regjimit të digave, keshi fillimisht është nënkuar sepse nuk ka asit financiare. Që nuk ka një bazë ligjore, ashtu si që argumenton edhe avokati poplit. Nga anë tjetër keshi sot ka një gjendje financiare të kënaqshme. Biles nga herë krenohet në media, duke thanë, po mami shemën që në dhe diqen e fundit të vitit kalum, nërpreu importin edhe nuk pagohë detyrime, me kurse 2 milion dolar. Atëhere, kjo nërmarje cila ka dëmtu gjithë këta banorë, pse nuk përgjigjet një kohë kur për marrë dhe shemëll tjetër. Në 2010, mesatarja e viteve 2001-2014 është shumë ma vogël se 2010. 2010 është 7000 mega energji, një kohë kur mesatarja e shumë më ullë. Pra, një aftësi financiare shumë të madhe që ka realizuar nërmarrja keshit në përmjet të mos përdorimit mirë të energjisë elektrike, të derdhjeve të regjimit të digave. Nga ana tjetër, enti kombëtar i banesë ka vlerësu banesët. Kanë qenë të ekspozume dëmet, edhe çkume, sot për sot janë mbyllur. Pra ne kërkojmë nga organizimet shtetënore që nga lokale dhe dherë, organizimet qëndërore që t'i banë publike gjitha dëmtimet të banesave dhe të bizneseve, në mënyrë që t'kërkohet zgjidhja sa më parë. Gjithsesi, verifikim dëmeve është ka pasur për verifikimin e dëmeve të përmbytjeve, por parat nuk janë dhënë asnjëherë, vetëm një pjesë. Një pjesë. Vlerësimet janë bame, por nuk ekspozohen, tash janë mbyllur. Gjithsesi, zoti Rushdini është ta për të shtuar diçka në lidhje me një heshtje do ta cilësoj unë shtetit të paktën 2 viteve të fundit për dëmshpërblimin e përmbytjeve. Është një heshtje e qëllimshme që i bëhet Shkodrës. Fakti është që nga populli nuk është heshtë, por është mashtru. Edhe vazhdon. Realisht, përse? Qysh në pra ndërtimi i tre hidrocentraleve ka një ligj qeverie që është në fuqi, ligji digave. Dhe në gjuhën e popullit, ai uj ku ban hajr, ban edhe dam. Pra një dam e pagun hajri, energjia që prodhohet. Dhe ishte 2011, dul vendime, dulen emnet në për gazetë, unë e kam gazetat të gjitha, që me gjitha familje, 13.506 familje, të përmirtuna, me shpia, me katandia, me ekonomi, me gjithë. Dhe ky numër, pra, pritë me sëtë që emna dolen, kur po i dojnë, dolen votimet. Mas votimeve, shkaj 2013 me votime, jo ka fond, jo s'ka fond, para ma emnat, realiteti e shë emnat i kena të gjithë në shtëp, në fletohen zyrtarët qeverisë. Pra, nuk ashtë heshtë, por jena mashtru, me nëmi jemi, personal, edhe logik, edhe logik. Atëherë, na si intelektual, pra, si dame, hala sëtë pasohet janë shumë mëja. Imaginojët e peskaci me urë ka arë më të skathi. Palogorit atë dojqin e anë në malit, që vetëm mera 2 orë shi, në antë malit dele përmytet gjithë fusha me cilën ka një jetesën. Pra na i këtë dam, kërkohet në logike, në të drejtë, dhe populli është i heshtun, është i qaparlum, se në qëse flasim për të drejta, për reformë drejtsijet, si nuk zbatohet këtë dhejtë? Si ka mundësi 2 standarte? Nuk jena gjellat pëse është jugu është shpërbly. Shumë mirë.
Edhe i pregzojm edhe na vjen mirë, edhe për qeverinë që e ka ndaj gati, po na vjen mirë shqyrë që janë ashtu edhe ekonomia aty në, se vlezit tonë janë shqiptarë. Por pse një heshtje, pse një kapërcim, ose pse një stafet? Me na del stafet, jo aja, jo kja, qeveri ose dig hidrocentral, na ki përmyt. Atëherë na ki përmyt, dam shpërbles si mas vendimeve që ka vetë kështetë. Tu i mazër, me ba reformë drejtësi e shumë e thjesht ta mund, që se është e thjesht, por është e thjesht. Po zbatajnja drejtësi, pra. Që të bëjmë ligjet tjera, na ku nuk zbatojnë ata të ma përpashmit. Për mendimin tem, pra, populli e din, ashtë i indinjum, ashtë i prekun, edhe ashtë i qorientum. Populli pret si qyqja verën, që i pret verën, është i shprehe populloj, ashtu a pret këtë dam shpërblim. Por, duke që o koron në veshurt, ose është bo tradit me kalu stafet. Në tash, për këte jena në këtë studia, sensibilizim. Ndoshta faji është që jeni përmbytur në kohët Partisë Demokratike, dhe jo në kohën e kësaj qeverie, apo jo Povlin? Po, rezultati difton me i dhanë drejt pytjes tane, sepse kështu e quin qeverit vetë vetën. Aty ku janë të majt ose përmbytet në qeverisje, e quin sukses nëse edhe më shpërblem. Duke harruar anën e dëtërimit që ka kërshu i popullit, sepse ne nuk mund të thomi si jemi popull i majt haj djatë, po jemi një popull i dëmtuar nga qeveria shqiptare. Dhe nëse ajo, nuk e liku i dohë këte popull, plotësisht, ku ka la një 49% zbojësis, është dëtërimi qeveris në vazhdim dhe gjithmonë duke diftu një seriositet. Dhe jo duke përdorë për hatër të votave si mund të marrë një zonë, ku shumë fjalë të thanu në para zgjedhjes dalin edhe si me ventash, ku shumë voton mu do të marrin edhe shpërblimin nga vetë. Kjo është një fjallë e thanën në gjdo vend fushatet si a bo nga qeveria. Neve në interesant dëmë shpërblimi, dhe prezenca jonë këtu diftonë se nuk kemi qëllime partijake, po kemi një qëllim për poplin, qëllim vetjak i herë për damin tonë dhe qëllimi që poplit jeni bashkuar. Duhet jo thëmë në mënyrën atë sinqert njerëzve ku dosim njohin poplit temë, si ne kemi në dorë dëmë shpërblimin, nëse ne donim e marë, ne e marim. Duhet ta kujtojmë shumë mirë përmbytjen, duhet i kujtojmë dëmet si na sjelli përmbytja, dhe duhet mas nalemi për ta kërku ata. Nëse dikush kujdo dhe t'ja kishte bërç për një kesë ko, nuk ma mërë menja se ne nuk do t'kishim nej pa e marë. Gjanat nga matë cenushme të jetës një nga të hinë edhe ekonomia. Kur njeri u cenohet në ekonomi, zdip se me nej në heshtje në këtë formë si rinë popli. Olin, gjithësësi, pak të në edhe në opinionin publik në Shkodër, shpesh herë flitet pse këto banorë nuk protestuan gjatë qeverisës Partisë Demokratike, dherë në vitin 2013, edhe ndoshta është një pytje që kërkon një loj përgjigje, edhe vetë nga nga juaj. Jo falenderaj për pytjen, sepse kjo pytje në fakt është për me anashkalu diçka dhe me qëjtë politike, por ndoshta e një dishmitarës shumë gjanave që i banë politika dhe ata i anashkalojnë. Kjo e një dam rralë. Dhe kujda si interesant mund të qujnë edhe politike. Sepse kur zda me dhe në gjanë e qujnë politike, e qujnë dikuj tjetër. Kja është një dëtërim që i ka këtë në qytetarve, dhe ne nuk jemi qujnë nga kur një politikë, sepse në qeverisjet para se kësaj që e në babashkje madhe, këni pas qeverisje vendore, ku kanë pas djatha dhe të majda. Por jo, gjdo kryetar komunet e kam shtetë këtë zonë. Dhe nuk kemi pas më shtetin gjdo kryetar komunet. Dikush, kur ishte opozit, e mështetë të poplin e vetë. Kur bate dhe u sigurote me qeverit vetën edhe me venin vendor ishte njajta qeveri, heshte në shkembim diçkaje. Kjo ishte e dukshme dhe nuk kam pse ja thëm kuj tjetër ata që e këna përjetu të gjithë. Për qa mos tjenë ata si popli i votohu, kjo është në majtë e djathë, i ka votua, ata rrisin mafër të vlerat për një votë dytë, nëse do të ju boshin pjesë e kësaj proteste. E kam shpre dhe një ditë tjetër, nuk duat të thëm, për fakti është si që keni thanë edhe ju si media njëherë, kur keni noshta dhe brashtu, prezenca në në kam shtetë, kryetari komunë si joni. Benxhure. Prezenca e Benxhures. Në kam shtetë. Nuk ka rëndësi ku i partije i përket. Aja është përfasu si poplit i votum nga popli. Dhe duhet t'jen pjesë e kësa i proteste. Duhet t'jen pjesë nëse neglizhojnë të tjërët. E vërteta, protesta ka kenë i ofërt e male, ka kenë edhe në kohën kur ishte në qeverisje e djata dhe a bo një protest në fshadin drosh. Onë si flasë me ty, jam kënë pjesë e kësaj proteste edhe kemi shpresu se do të merën lekt. Po duke pas parasysh si... Nësë të bojë protesta ka qënë 2013.
Po, ka kënë 2013, para se vëlla 49%-shi, dhe jam kënë pjesë e saj. Ta nuk e vazhduhen protestën ma, titularët se popli jo se nali, por nuk e vazhduhen protestën ma dhe normalisht kur kush nuk u qote e kështo, me thanë pëqohëm, por ajo si na irritohu shumë dhe ashtë ndjeshme, ashtë aja si pamet e popli, rralë. Në rrasë se dikush i kite bërqë i vite prapë si fort dhe i mërë të ata qaj ati i kite bërqë dhe nuk ja përmend të bërqën e tina. Lujti rolin e të fortit qëteti me këtë popull. Do t'ishte shumë e drejtë, si në fillim, kur fillohu puna e ligjeve si menosin, normalisht një shtet është i sukseshëm kur zbaton ligjet, e taksa pagusat regullt për popullin, e kja nërmole është e shteti për me pasët që ri do t'a zbatojnë. Por aman, në këtë fazë nuk e përmeni dëm shpërblimin e Shkodrës. Duke i thanë, kësaj zonë i kam bani dëmtim shumë të malë ekonomik dhe kjo zonë, jo se nuk do të lajnë dëtërimin, po do të presin dëtërimin nga shteti, se gjithmonë familja male nuk ka si me lypë borqën të familja vogël nëse nuk ja lypë e voglat males, kur janë borqë litë e njari tjetri. Unë jam në një zonë të dëmtuar janë kënë të gjithë, po të dëmtuar, unë si person nuk jam i dëmtuar sa janë disat e tjerë si u ka humë gjithë gjanë. Keni pas dhe kronika tuja, kam një familje aty, si nuk i ka met asë një sen nga jetë e vetë. I kanë humë 20 e sakre në lopë, i kanë humë 50 timta, i ka ikë gjithë gjanë shpisë. Dhe kjo familje kuptohet të jetu me mund krahit. Qa ka fitu? Ka fitu një stres. Por që sa modest diftohet popli, para këti stresit që e kanë fitu shumë njerës. Nuk i kundërvihet, ashtu si që meritan. A ti si nuk jasë batan ligjin, askush më stacionin sa është e djahta e majtë. Dhe njëhum edhe keqë nga pjesa popullë. Ka dikush ka i drejtim jetesit, ka i supermarket, ka një karburant, ka një kudoj, një diqa si jeton me këtë popull të varfër. Dhe nëse nuk janë nëpë me lek i shkru në emin që rëndësi i ka, për qa mos tjenë kjo pjesë mështetëse për këtë popull, për këtë drejt. Në një vend demokratik, protesta është aja, si banë zgjilin e problemit nëse janë bëtë gjitha rrugë ligjore ma në shkresave. Protesta është aja si ta banë zgjilin. Një bashkimi poplit, një bashkimi poplit do të abate këtë zilje dhe leku dhe dami tyre ekonomik do të zilte. Për këtë formë, zbatova të u pas parasysh se të sincertit dhe ata si kërkojnë një këtë tokë në mënyrën matë sincert dhe kanë liftua dhe për harmoninë si lanë, janë përfasusit e fesë. Unë drejtova të imami i Shkodrës dhe të i peshvi i Shkodrës. Duke kërkua nga këta, asë një herë revolta të dhunshme a diçka tjetër, po duke kërkuar si në përmjet përfasus atyre hoxave dhe priftave si a pjesë e poplit. Nëse një popull aty ku predikojnë ta, ashtë duke vjell pula, duke vjell kolomës në kotec, kjo diftën se ka arrit, i vetëm i jetën, a zënë tjetër. Dhe këtyre ju drejtova si ta kemi këtë mështetje nga këta. Duke kenë dhe duke kërkua si nga këta e kanë pa interes, këta s'kanë qëllime ansore. Dhe shpresoj, unë kam gjetë një farë mështetjet nga përfasusit e zonës teme, të fesë, kam gjetë mështetje dhe diftohë dhe numëri i njerëzve, ne nuk jemi të nëluar, por në vjen kesë shumë njerëz të futur, kun punë për vedin, kun zjana, frenojnë pjesën tjetër, e frenojnë për këtë protest, e frenojnë si tjenë pjesë e kësaj, duke i vujnë gjyrë, pse su qunën atërë, pse u qunën dash. Dikesh, kjo ishte dhe qëllimi i pytjes, për... Nese dikush ma ka bërç, kur qohëm, e kur ashtë ashtu, unë pres kohen sa të bëheshti për me ma këthuj borqin, pa pak si normale, kur kush nuk ka harën borqin e vetë, dhe si dëmas kur dami ashtë i atil sa kjenë i Shkodrës. Zotë Osman, faktikisht, sa i takon për mbytjeve, operatori i shpërndarjes energjisë elektrike sodet e një formë tjetër, atë të kompensimit të dëmit për mbytjeve me faturat energjisë papaguar. Ka rezultuar efikase, ka shlyer borgjin, apo është thjesht një manovër e qeverisë për të kapërcyer ndoshta edhe këtë dëm shpërblim për mbytjeve? Ishin vizjet tona që iniciuan problemin e zgjidhjes të vendimit 842. Faktikisht është aplikuar edhe nga ana banorëve për të likuiduar borxhet e energjisë që nga 2007 me debin e faturës energjisë elektrike. Por faktikisht ka një problem këtu. E para që ne jemi që mos paguan energji elektrike që nga 2007 kur do kjo është, se jemi për regullë dhe për liqë, por u
punu me dy standarde. Aty u përcaktu që të merren edhe kamat banesa 100% nga faturat e përmbytjeve. Kjo është diçka pa drejtë. Nga tjetër ka pas shumë probleme me ndonjë individëve që nuk janë zbatuar mirë për një arsye për një tjetër, por faktikisht këtu del problemi që shteti duhet i thrasin vetit. Nuk ka dhe standarde. Shteti me borxhet në i komunitetit varfër, dhe jo ma pak se 2-3 miliard për çdo familje, shumë të varfër. I kam lek tërsisht, ka ban kontrata që shumë familje të varfër ka me pagu çdo muj mi faturë 70-100.000 lek, edhe këto e kanë shu gjenën ekonomike të poplit shumë keqë. Pra nëj, duhet sa më parë edhe shtetit të thrasin vetit, të përgjigjet e regullove, ligjet që ka përsaktu vetë, në mënyrë që sa më parë të kryhen të dëmsh përblime. Zotë Rozdia, ishte kjo një formë ndoshta për t'ja mbyllur gojën deri diku banorëve të prekur nga përmbytjet? Sepse di që në disa zona është zbatuar faktikisht marrveshja me OSHE-n për shlyer debin, por ka familje të cilat dëmet nuk llogariten me faturat e energjisë. Absolutisht, ja. Edhe unë do ta kthej në atë përgjigje popullore. Toskënisht, kja është zhallamahi. Zhallamahi, dhe më thonë që s'mund të gjesh rrugë ku me hi, ku me dalë. Se 2886 familje gjoja ju është kompensu energjia elektrike. Që fakt, kur pysim individ shatar ton, shok ton, njerës ton, përmyton, absolutisht të tja, më ka lanë, thët, edhe ka që borç, pra ka pas me më lanë 6 milion, më ka nëllë 1.700.000 që kam pas borç drita, po kam edhe 300 tjera me adhanë. Pra, nuk është e vërtet, po 13.506 familje tjera, po unë jam një nërë i gjobitun, pa kur fort drejtet, edhe i kam shly, jam 0-0 me OSHE-n. Atëherë, edhe unë kam bo letrat sikure që ka pas borgje shumë baja. Po mu, zëtënia tha, dy standarte, original, ja, këtia ka një borgje në OSHE-sh, po se mu më ka bo me pagu. Edhe unë i kam dërzu letrat, pa flasë që ne nuk e shtojmë prizmin personal. Ja, absolutisht, ti është për cilë shemull. Si shemull. Pra nëj, një diqka më banë shumë për shtypje, edhe jena të ndinjumë edhe nuk mund në mu bindë, jena intelektual. Se, o zëtëri, ti që ki marë malin tem, unë shes speca, unë shes bastan, unë shes domate, e mërë 8 lek, 5 lek, 1 lek, atër të eshet, pra, 2 lek, 5 lek, së mund shes, po këtu në ashitet, këa energji që e prëdhu nga popëll, e këna kalamoqit, e uj me sheqer, këa energji në ashitet 3 fish sot, edhe hala kalën në për telat e të monizmit, e në për materialet e monizmit, në kabinat monizmit, edhe thët 3 fish 1 kW energji, edhe nuk ka mundësi me e pagu një ko që është edhe ligji. Pra nëjë dalë të fjallë a parë, zhallamahi. Pra dhe më honë, tu ka vetëm, ku dihën të mjegu, edhe hajde gjaj e rrugën të shkadut me dalë. Gjithsesi, në një kohë që ne flasim për dëmshpërblim përmbytjeve, paktën vjet re që edhe investime për parandalimin e këtyre përmbytjeve në Shkodër kanë qenë thuajse zero. Sa jo shqetëson edhe një fakt? Jo zero, ju dolët në një pikë shumë kritike. Na kena një bypass për Shkodrën. Miliona e miliona dolar, si mas shtypit, ja letra zyrtare, por edhe si mas pamje, se jetojmë aty, janë hedhë për bypassin e saj. Dhe flitet sot që aj ka dalë jashtë përdorimit. Dhe më honë, nuk eshte eficient. Shkërë një gërmallë. Shkërë një gërmullim plera që i nërtesh që do të eshojmë pasojën edhe nja 5 fish matë madhe se sa ka bo përmytja. Dhe për këte, ne jetojmë edhe me shtetin, ne jetojmë edhe me bashkin, ne jetojmë edhe me gjitha se njërës jena në tokë, se shtetin si familja eshte, por nuk e të spokapet, nuk po shdrivillohet peni, lamshi, i nga të rumës po shdrivillohet të mamë si duhet. Se do t'ishte ma mirë me investu, me marë masa, me prit, e mas mu damtu prep. Zoti prefekt e ka tha një fjalë shumë bukur, unë do t'ja citajtu, ajtë më falin, që tanta investime që bëhen për përmytje, nima, këne anaj,
pse mas bëhen investime me prit përmytjen, me mjanu. Realisht e ka kërkuar artimin e një plani për menaxhimin e përmytjeve në Shkodër. Pikrisht, pra, e falenderojmë nga kjo studie, por aja që është bëhen e madhe, një këtë borç vetëm se o ka interesa, se s'ka logik tjetër, o ka interesa shteti me, ose shena se s'paja ashtu, ose nëryshe nuk ka. Kja shumë e thjesht mu li kujdu. Mas ta marrin për njëherë, me kiste, si kur nga banen. Ne i dhanë, ka i përqinje damit bujsi, një përqinje, ka i luk kafjet. Por, dami madhe është në ekonomi, dami madhe është në shpia, o, kanë shku mobilje tonë në fund, kanë shku rëndi tonë në fund, pra janë tret, janë mush kanalet, kanë shku blektoria, jeta, e thazët një, po në kena dhe të trungshit, e sa zot 300 sa kokdele, mi hëllë, e gjithë në antë malit. E gjithë në Shkodra? Gjithë në Shkodra, pra nuk mund qilësojmë këtë asat, ose këtu periferie, biznesin Shkodra, ma. Të zhuga, në gjabije, zhuga, dherë të argenti, krejt, marë. Parë dhe të përkësali që me të kë peseroj që janë. Gjesi, Zotë Osman, shpesherë e thamë edhe në këtë studio, por shteti funksionon në basë të letrave, në basë shkresave zyrtare. Ju si banorë, si qytetarë këti vëndi, i keni dërguar kërkesë zyrtare kësaj qeverie këti shteti? Që masë 2011 si ka ndodhë për mytjet, vazhdimisht veçarisht këshili komunës Dajqit, i ka që shkresa më shkresash. Diku kemi ma përgjigje, diku nuk kemi ma, ose kanë qëndruar në heshtje. Avokati i poplit ka punuar me një program veçantë, edhe ka dhja disa konkluzione, edhe ka dhja shkaqet, edhe problemet juridike që janë kundërshtim të plot, që qeveria nuk i zbatën. Si që thame, gjendjen financiare të kreshit që sash nuk është keq, problemet e faturave të energjisë elektrike. Faturat e energjisë elektrike. Personalisht di që ka faturat e 2010-ës, kur Dajqi ka qenë i përmbytur, ka faturat konsumit energjisë elektrike. Ashtë një tem tjetër. Për fakti është që sët që jemi, i bajmë thire për sëri, se nuk është vonë, asirës dhe tjetë vonë se një problemi madhe që duhet zhjithë me shdo kusht, organizmat të pushtetit lokal, prefektit, kryetarës qarkut, kryetarës bashkisë, që të nëndimojnë zhjithët i problemi. Edhe ne duhet kërkojmë kontaktime, edhe me organët i pushtetit qëndorë, për dhe të pushtetit lokalit. Këte janë njësit e votuara dhe duhet të nëndimojnë komitetit vetë. Por, jap edhe shemull tjetër. Shumë i vogël ashtë budjeti i bashkisë, ka shumësh me dam shpërblimet e zonës në Shkodrës. Po, të jepen të dërë shpërblimet Shkodrë Luzën, Shkodrë në Shën, gjene ekonomike në Shën, budjeti i bashkisë shtohet, investimet shtohen, pra na është edhe interesin e bashkis, e gjithë personin Shkodrës që ka një rol veçantë, si që është edhe njësia prefektit Shkodrë, institucionin prefektit, që të nëndimojnë, asjerë sa vonë, të punojnë për Shkodrën, të punojnë gjithkush për Shkodrën, ne që jemi këtu, nuk e kemi gjama shumë, asë Shkodrën, edhe në fund fundit, edhe për familje tona, nuk është nëj problemi manë që se mojëm kërësimish me banorë që janë shumë ma dhe damtu. Pra nëj i bojmë edhe jërëthirje në mënyrë që se këtë problema bojnë shumë publik, mediat kanë punu shumë, por nuk lozin vendet, organizmat, edhe poshtetit lokali, poshtetit janë. E thërë shumë mirë, ajë që e politizion problemin kërkon që ma zhidhet këtë problem. Ka një favor politik, që ofë njëri i thjesht një drejtor, apo një kudiu, një në punë shtetit, sepse sahër nërodhen shtetit, nërvojnë edhe interesat. Këtër nuk në vlenë ne. Ne kërkojmë zhjithë këtë punë. Absolutisht pas një problem politik. Zdojtë të diskutojmë atë punë. Në anë politike. Olin, do shë apërçtuar të shka për këtë pitë? Duar që institucionet qëtetrore në Shkodër, lëvizin do shë për këtë kaos? Ne jemi popull, dhe populli shumë herë quhet dhe i vend gjdo lloj etiketet. Por nuk jemi as të verbër, ata si na dëgjojnë ka edhe intelektual, kemi edhe zotnik këtu, nuk ka kur një shkres që të thojnë, kombesohet nga shteti, kombesim mund të bëjmë privatisht, po kombesohet nga shteti, energjia elektrike, me përmytjen, në shkresat e bardha, në shkresat papame, kja një verbisi bëhet popullit verbër. Se po mos të ishte i tilë, nuk do të pranote këtë gjë.
Aja citi nga zeta aty, e citi nga zeta, por kur i herë nuk citi shumë e personave. Dhe kush fërmosi, kja një zjasi, nuk do të në shkallohet kes letë, ka pru një fletë barë, një popull, ka shkua ka fërmos, pa di që a fërmos. Dhe një person i vetëm nuk mundet, mund të filmoni këtu, si të thojnë, kam fërmos një këtë shumë, në kom besim të saj shumë. Por për ta mësu se kje zja nuk lejohet me ligjë, e mësova se komuna Dajqit më ka me të bërq me punë mu si person. Dhe i thëmë, dytërimet e mija, a mund na me inru me këtë gja? Ne në basë ligjit thotë, napim borqin dhe tina ne borqin. Pra me ligjë nuk lejohet kje gja. Nese, këto firma janë përdorë dhe për këtë akuzoj direkt, prefektin e Shkodrës, janë përdorë për qëllime fushatash dhe a marë leku ndorë me firmat e poplit, për këtë do të minapin zgjidhje, sepse ky lek ashtë marë ndorë, nuk ka tjetër sim, si mund të thojnë bush. Ky lek a marë ndorë se të lëshojnë firma 70% e popullsisë, pa ditë për qa fërmosin, kja një qëllim ansor dëshakec. Nuk ka logjike një shtetë të funksionojnë këtë formë. Nuk ka logjike, si mund të qojnë shtetë i vetin dhe thanë, fërmos një tuti, kur kena parasysh një popull, kanë fërmos allë ata si kanë likuidu me dritat, kanë fërmos allë ata si për hatër grus, kanë pagu 5 milion lek, kanë fërmos çdo kush, ka fërmos allë sakati si i pagu në gjithmonë për hatër të kambit. Dhe lutëm këtë gjatë të kërkoj dhe dhe të kërkosha një balafacim me prefektin e Shkodrës. Një balafacim ku të ishim në studje, e, ku kanë shku këta lek dhe alejohet në bazë ligjit me më argumentu. Jo më arë në thanë, dikush për shembull i mendim atje, jemi dakord si të kombesohet energjia me këta. Këto nuk janë, ne jemi popull, na do na damin tonë ekonomik dhe ne çdo detyrim shtetit t'ja paguim. Unë si njeri nuk eci refuzon jetë dhe paguaj çdo gjë dhe çdo detyrim shtetit. Për çlidhje kam unë me marr një shtet me një fletë bardhë, më thon fërmos tu, për ta bën një gjë krejt. Kjo mund të ishte private, kjo mund të ishte kur a ken dikur pa shtet. Po një shtet nuk duhet të funksionojë në këtë formë. Kjo më ka acëru shumë dhe unë për vetin nuk e kam bë kët fërmosi atje. Dhe unë jam një shumë i zgjënjëm edhe për ata si shkojnë. Popli ishtu ashtë, jena të shku me marë lekën dajqë, thoshin. Ishtu a popli dhe më thoshin, ti ndesh me pas numër sa më të malë, merë da thas bosha dhe bani bashkë të tanë. Me dhimet këj popull se po qëfridzohet, nga kush do politikë. Dhe heshti atyre, me vjen kecë, kush do kjofti politikës. Ta marin votat, ta po kujtohen me lanë, a di si me lanë, sikur napin 50.000 lekë shatë me i ble njerëzit. Vitin arshëm janë zgjedhjet. Ta po kujtohen, vinë zgjedhjet, vinë gjanat. Kam përdor një shprej atëherë pa pas qëllim një ansor, se dikush më ndaqoi ansor, unë zvuj për ata zona, vuj si ky popull të marrin lekë. Dhe me shpirt ta them, nuk kam qëllime ansore se unë si person, nuk mendoj në rroj punën time, nuk mendoj të kemi dhe njihum shumë keq si jam pjesë e medjeve në këtë kohë, por njihum dhe bëhom se forca vetme si na ka meti një mediet. Dhe na keni mbështet dhe ju falenderoj. Po njihum vërtet i zgjënjur sepse heshtin gjithë të tjerët. Se heshtin para këtij faktit, i cili është një është një gjë e madhe, nuk e gjë e vogël. Ky popull e ka votu. Dhe nuk e ka votu për më ia harru ata çai ka bën. Po e ka votu, më ia vazhdu ata janë detyrueshme. Dam shpërblimi i zonës Shkodrës është me ligj, a me vendim shiut ministrave. Dhe ne kërkojmë zbatimin e saj. Ne banesa, mbujësi, ndim dekorative, në çdo gjë si ka dëmtu. Se në rast se më dëmton ti dhe më thut dëmtova se tash ka dalë ligji me prish, rrëzosh me makinë, me raj shtyllës bën me dëmtu. Dhe ti vjen si shtet. Fiton me damin si më shkakton mu, dhe mrapa harrën se ti duhet me mlan damin e rrallë parë, po merë fitimin tanë. Kjo është ofenduese për ne. Dhe shumë, shumë ranuese. Për ta vërtetu, për ta thanë këtë në lidhje me, dëm, me kombesimin, dhe, ka lejtë fshatin Trosh, po ashtu anë fshatin tëmë. Fshatit Trosh janë prej gadi rëpsisht të rritat. Çdo njeri në fshatin Trosh është i dëmtuar dhe vlera e dëmtimit, a shumë më e madhe, se sa vlera e energjisë elektrike. Por ama, dikush i thot s'pat një bujësin, dikush e ke shkru me të bujësia dhe ke në aksyrë të bujësia, vërteta janë dëmtu shpijat dhe aty ka ke ndomi i malë. Janë dëmtua bizneset në hymje Shkodrës, nuk i ka me të ku i zjanë aty. Ashtë dëmtu shdo zjanë dhe janë të tëna si dëtë me dëmë shpërblesh. Nuk mund është me thanë, po ke në aksyrë të lista bujësis. Dhe aty nuk e shishim na, po shite e shteti, e shite ajë si kite gurin e lavarën. Kjo është dorë edhe qëllim dashakesi si dikuj. Ky lek është marë. Nëse kryeministri nuk është si flet tukuru, ky lek është marrë nga populli, a marrë nga përfaqësuesat e këtij populli dhe është përdorur për qëllime djellëzore në krah të tjera. Se nuk kishin ardhur kot ata lek si erdhën për fushat. Në mënyrë pa matën. I kam pa vetë dhe s'ka çam rën kush. Kam pa një lek pa matën, tu da për fushat. Kam pa një lek pa pa far, tu da. Nëse ky qëllim nuk ka pas qëllim dashakec dhe un mendoj dhe jam i bindur për këtë gjë,
Kryeministri ka fol kot se zonën e në Shkodrës nuk e ka dëmë shpërbri. Kjo form e bamit, tu na marë firmat, se kam një zju dikur edhe unë këtë e ashtu, kur shkën në gjykat dhe arrin me të marë firmen të me rëllë pronin. Këtë zja, druse e kanë, janë pa aftit, janë të në drejtu horat dhe janë të në përdor, të në lonu, të në botë të në format, se nuk e që a i ban tjetër një kry familjarit, kur ja merë të të në zjana tuja dhe ti nuk i nëpë asë një dëtërim elementarë si ke ka që ti. Olin, do të ti do tjetë rruga, do të vazhdojnë protestat e banorëve të... Ja, lartonën e jemja, protestat e Shkodrës, dami i Shkodrës, nuk ka dami fitum nga droga, nuk ka dami fitum nga cilimet edhe nga zjana tjera si kanë ta me tendra, me lej-lej zjanash. Ne kemi një dami ekonomik, familje tona si të shtaqë, kam pas moment e le vetë, si e kam hum durimin kur më kanë thanë, ku ke shpinë, jam ka treti, dhëmën. Po i e poshtë, thot, me ke në rostë, thot, nga treti e i dëmtumë. Por ti është familjar dhe të thojnë dikush këtë fjalë, një orë para se ne ishim tokë, dhe unë nuk kisha mundësi mu largu dikun tjetër, thojnë se i e i dëmtumë me tanëra, dhe shë largove i prej tonë, dhe sot të rinin diferent kjo pjesë si e ka thonë këtë fjalë, e ka thonë në atë kohë këtë fjalë, si largon ju, se këtu ashtë situata, shumë gjana si ishin atërë, dhe e vërtet ashtë nolli, nuk nolli në ato katastrofa si o tha, por nolli bëllë kur bëhat fjallë me të dëptu zë gjanë. Kur bëhat fjallë... Fatët e parat bënesave kanë qenë... Kur bëhat fjallë një fshatë trosh, rushkull, delaj, pulaj, si im lënë krejt shpijat, mali zymtit, në gocaj, në anë malit, të tëna i kam lu krejt shpijat, qëfar damesh mund kesh në këta shpija. Sa të fort me kënë të njerës, si e pas kanë idealin e kësaj parti, kësaj forë, se kush do kjofta, ja? Ma të malë se këtë dëmë ekonomikë si su kalan gjama shpirdit. Me dhimen marë, se janë vërtet fakira në gjdo gjama, se kështu jemi në poplë. Ti në rrasë nuk marim lekët e tamlit në ditë saktume nësë jena të zëtë me hinë e nesme në klub. Nuk jena të zëtë me bëjë jetë nërmale. Ne kemi fmi me rritë. Dhe kjo pasoj, dhe kjo gjama, ashtë aja si njena i rritën edhe ma fart me kërkua. Janë dëmë ekonomikë i bëmë nga shteti shqiptarë. Për ne, nuk ka shtetë majtë djatë. Në protestat e rralës tjetër, isha një nga të në lumit. Unë nuk e ndije i këtë zjanë, sepse unë një humkes pëse jetoj një sistem diktaturët, që mund të mërë, se kam një këta në normat. Kam një këta në normat se i një këmë në rallë parë si njerës, edhe në autë shtaten, ne populli nuk kemi pas konfliktime. Ne i grupë horas si sot janë onë pushtet majdo të bjaftë, ata mund kënë pas. Ne si popullës kemi pas, unë kam levizë në autë shtaten gjithkun. Dhe nuk në ka mungu shteti, dhe në kena një këdhe format në rrugë. Sa si i thosh ati si po merte se më ka marrë dëtërim paracitit, që ju vazhdojnë prapë se s'ma kanë mëllë si qeshti, edhe i thosh më dale, shikoj e filmimin dhem, për qa mund është më në kapë, në rrasë e i shtetë, e në rrasë i jela ka bëndë më në vesha dhe gjobë, më në basha dhe qatë dushë, për në rrasë i shtetë funksionës i tjilë. Dhe në njih në shgënyëm për këtë gjanë, jena të harum dhe fatkesisht harum nga zhdo kush në Shkoder. Nuk ja fali kur, sidomos, prefektit Shkoder, si atë qeveria në Shkoder, të heshtin para këti faktit. Prefekti, nuk mund t'i thojmë sa është i majtësat, se dje ka keni djaftë. Dhe nuk mund thomi se këj din të dy krakë politikë për t'flasim, për ka përbal një popull, si nuk do shkojnë lërkë, si do t'i lypin me lajka, me gjanat nërishme, jo thjeshtë këj për kush do, për me marë vota. Ti popull duhet mjë përgjizë, duhet mjë përgjizë damit vetë ekonomikë. Nuk ke nevoj me bo fushatë, si bojnë ta i jau para. Hajde gjëshdem të e popullin e Shkodrës. Njëri e këtë problem, e ke bo me fushatën. Rusdin, ndoshtë është momenti që shtetit duhet veproj, nëse përkërkojmë flasim për regullë e për ligje, duhet që edhe kjo pjesë tjetë e përfunduar, dhe më shpërblimit të shkoj aty ku duhet. Pikrisht edhe prezenca ju në këtu, para këti televizorit në rumë, që këtu gjaj rasin me përshnet edhe gjithë televizorit lokale, dhe zonin Amerikës, për shqetsimin e madh dhe të drejt, të popullit të Shkodrës dhe të në Shkodrës marë. Unë kam pa ju put në debat me zëtnin të përbal, unë nuk i para gjykoj pushtetin vendorë. Unë kam shumë besim sot të këj pushtet vendorë. Se? Kam shumë besim për një arsy se këta kanë marë një vullë më të gjanë, më të madhe, më të fuqishme, bashki. Në vërdet. Pra, atje në fund kufinit, në Muriqan, në Velipojnë, Luarës, në Majet Dugajinit, bashki. Dhe zoja dhe zotëri që i drejtojnë, qoftë qarku, qoftë prefektura, qoftë edhe bashkia, kam përshqypin se do të lëvizin edhe për këtë jena në këtë studio na, që ti sensibilizojmë ata zotëri dhe zoja, se populli është në halë. Ata adinë shumë ma mjesë e sa na,
Por edhe na që jetojmë ta e dinë se e na të prekon, e kena kurizin e vram. Pra, kjo është esenca e këti, e kësaj historie, e kësaj bisede. Dhe unë jam shumë, shumë i bindon se nuk do të qyre dikushin nënës dhe dikushin njerëks. Do të vehna në listë të gjithë. Pa mësishë, në bëme hi, të e faj, në mas të akuzojmë asë këtë, asë sa dy qeverit majtë djathë. Kja është dami 25 vjetëve. Prej ma e Taraboshit ka marrë dhe jam ullë në knetë. Unë s'kam ditë gjatë erë, po dhe qeveria më ka lanë. Edhe më ka legalizu. Po mi ka kriju të tana favorë, të ashtë për ta që janë përmyllë. Ate për dutë, pra ne, pushti, edhe kësë sensibilizim që i banë, thamë do t'i vlenjë të në drejtuzve, të vendorë, pa edhe qendrorë, që të gjithësat bati fje ma me planë. Dhe mas kursehet, unë kam shumë i natin me ose shenë, të mas kursehet kontrata e lidhën qeveri ose shenë. Mas kursehet. Pra, dhe që cilin bëjnë të tyre që mas ligjit, e që mas kontrat që i kanë bëjnë. Do të smanë besorin që do të jepen dëmë shpërblimet të liqme të zonës e në Shkodrës. Unë them që po, po të i granohen gjithë organismet e pushtetit lokal, po të sensibilizohet pushtetit qëndror, edhe me takimi që du të bëjmë ne edhe përfaqësuesit tjerë, për zgjidhje të problemit, problemi do të zgjidhen, sepse nuk ka rrugë tjetër, se ne kemi përmbrapa një ortek, një tsunam, miliarda me të kupuj, që mund të ndodhen nesër dhe kanë pritje, që mund të ndodhin prapë. Atëherë ne humbim besimin për çdo gjë, te qeveria, cila do kjoftë. Prandaj duhet me çdo kusht sensibilizohen gjithkush, gjithë Shkodra, për ta zgjidhur problemin për Shkodër. Është e rëndësishme. Olin, ndoshta një mesazh për gjithë banorët për t'ju bashkuar edhe në protestat e radhës, sepse di që do t'i vazhdoni protestat deri në dëm shpërblimin e plot banorëve të prekur nga përmbytjet. I drejtohem banorëve të mi, ku banorët e mi janë të gjithë të dëmtuarit, pa menime anësore, janë thjesht banorët e mi, i drejtohem në njërë krejtë sinqert. Kjo rrugë jona nuk do t'ishte nisë dhe nuk do t'ishte kur protest, nëse ne nuk do t'menoshim se kena të drejtë. U drejtohem në një njërë krejtë sinqert, ba një pjesë e kësaj proteste, sepse nëse një qeveri nuk ka me ragu për balë ty në protestave, ne do të njekum të gjitha format ligjore duke protestuar, pas njëherë duke kënë protestat dhunshme. Mjafton, si në përmjet mështetjes e medjeve, kërë e fanderej, ne të jemi pjesë e çdo lajmit, dhe të jemi pjesë e çdo lajmit dhe kërkojmë një ballafaqësim me vendoret që përfaqësojnë, kjo është ata shtetin, kjo është vendoren, që i përfaqësojnë poplin. Kërkojmë një balafacim me ta, se kjo gjale në harres. Dhe, në përmjet tyre, kjo është venorja, kjo është prefekti, në napin një zilje, gjithmonë zilja tjenë, jo si kur nga ka thanë prefekti kur ka arë ndajqë. Hamar me i qinë vetë, dhe me nërshu t'i ligjin, ose dhe me bakë shto. Nuk flitet shumë e poplin. Dhe një njëri vetëm unë dalin, dhe këtu do të diftoj përgjeshmërin, si kishtë një sistem. Një njëri vetëm kam dalë, ka nërshu ligjin të në Shqipnin në kohën e qeverisjes për para. Kam blokur dherën e kolidimit, ka nërshu për taksat dyfishta. Protesta është edhe njëri vetëm si që nëllë në venet shi në Kosovën shumë kënë. Të protestash nuk ka rëndësi numri, të shojmë dalë e herë, sa drejt ka një këta si kanë dalë do. Nga ku që janë dëmtu këta? Nuk është të cuim shu se me vjen kes nga shumë telefonuos, si një gjaj dhe thojnë, jo nërtimet jo kështu. Përmbytja 2010-es zhdëlloj nërtimit me pas, se unë jetoj në fshatin Shirës, ku kisha me vjetër në Balkan është në atë fshat, pra diftonë se aty ka pas popullësi, aty kanë jetu njërës, dhe isa kisha me vjetër në atë vend, diftohet se kanë jetu njërës në atë vend. Pra nuk mund të thojmë na, që, ose Xhamia Plumit, ku ka mlu krejt, diftonë se ka pas popullësi për para, po kjo ka kënë dhe sot një telefonus për me bama të frest, dita e përmytjeve, 3.000 meter kub kanë kënë në rjellet lirë, kurse 6.000 janë shkarku. Dhe goritë me 3.000, tha mundet mu pa përmyt një zonë e dajgjit, pa janë shkarku dhe 6.000 të tjera. Këtu ka pas katastrofë. Popull, pa qëllim djelzor, pa qëllim ansor, bashkoni u bashkë për një qëllim vetëm, dam shpërblimin. Vetëm ju jeni ata, nese jeni përgjeshëm për familje tuja, që mund t'i merë një këta. Një bashkimi juji,
është diftes e drejtë, se këtu nuk ka të bëjnë me partijës, ka të bëjnë me politikë, ka të bëjnë se jemi të përgjeshëm për këtë jetë, si kemi ardhë. Dhe si të përgjeshëm dhe të veprojmë për balë çdo damit si na shkaktohet, nga kush do kjofta e qeveri, dhe ne e kërkojmë dhe nuk do të nalemi. Protestat tona nuk do të nalëna desa të reagoj një kryeministër. Besoj që me këtë mesazh kemi mbritur në fund të kësaj studie të hapur, unë dua t'ju falenderoj, shpresoj që ndërgjegjësimi të ketë shkuar aty ku duhet, te institucionet shtetërore për të marrë masa për dhënien e atij dëmshpërblimit të ligjshëm. Ju falenderoj edhe një herë që ishit në këtë studio. Falenderojmë sinqerisht tani. Ju falenderojmë fort në shtetin tuaj. Të nderuar teleshikues, ka qenë kjo studia hapur për ditën e sotme, bashkë do të shihemi në të tjera transmetime.